Ura e fushkuqës, e cilë u shërben disa fshatrave të zonës, është në rëzik shëmbje. Disa banorë kanë paralemruar shumë kohë më parë rëzikun e kësaj ure, e cilë ndodhët pranë bregdetit dhe zonës turistike në afërsit lagunës së Patokut. Banorë thonë se atje ka pasur dhe aksidente me vdekje. Si problem më shqetësues, ata përmendin faktin se ura përdoret edhe nga kamionet të rënd, dhe me gjithë se është vendosur tabela që e ndalon një gjë të tillë, autoritetet nuk kanë marrë asnjë mas. Banorët thonë se për gjatorëve të natës, mjetet e tonazhit të rënd ka përcejnë mbi urën e rëndëtuar, madje edhe ngarkesa inertësh, duke u shmangur syrit të policisë rrugore. Ndërkohë sikurse duket qartë, bazamenti i saj ka rrëshitur, duke bërë thirrje për ndërhyrje më emergjente se kurrë. Po kjo rrezikon jo shemi, po bile nuk e di se si ka qëndru deri tash. Këtu kalojnë mjete edhe mjete të rëna shumë bile. Kjo kur është bërë, bërë me mjete i kem paston na dikur na, me mjete rrethanore. Me mjete rrethanore. Apo me murë guri kënej, u ka shem, janë qitë dhe, zhabor, dreq, ashtu, bile. Edhe sa kanë bërë mas për këtu ka hu mjetën edhe njëri bile. Kjo urë, asë ndërtuat që ishën partit punës. Me vatipale, thoshe më nejë, ku një shtyllat dhe rrenë, i rrahnin. Mirë po makinat e mdhaja, me të nashë, dhe në 400 këtë dalë, kalojnë këtu. Po, ku ka një tabel që nuk lejohet me kalu, veç dhe të urët. Nërko që ata kalojnë dhe policia nuk vepron asnjëherë. Kështë rrezikon që me jeshe sa shamë gati prapë. Oaj, mja e urë, nuk u bon, e pe, bojnë e sielën vërdalës, su bon asnjëherë, s'ka po të bon më duket. Banorët e rrezikuar apelojnë për rekonstruksionin e saj, para si të ndodhë një tragedie dhe më madhe.